E që kjo është rubrika ma e mira me zispres me orse edhe hajna, edhe keshim, edhe knoqim të bu muhabet. Në Heps është oferta ma e re që quhet Hepstive. Dhe më thonë, në Heps, Festive. Festive. Po. Bjerë një 10 euro, si e qëlloj. Edhe shumë shpejt me pika të reja, s'ka të nalën Hepsi. Dhe më thonë, shkoni në krejt pikat e Hepsit edhe lypne Hepstiv. Hepstive dhe më thonë që të ofertën ma të re, ma fresh në herë. E na po fillojna me njëherë me thirrjen e parë. Gjenet, tregoj kush ko me thirë Santin. A mund është me lexu që ato? Santi. U? Që është të telefoni, unë ja dho, ti veç lexoja. Gjenet, sa e ki numrin e telefonit? A unë në telefon e ku thirë, pa no. Hajde shkojmë. Merre telefonin se po të thirë dikush. Lexoja ti njerë saj, mi njerë bëzilja. Santi, një djalë që ty të pëlqen shumë, po të thirë në telefon edhe po të thët, ama ep numrin e Gjenkit shoqës tonë të ngushtë, se pi pëlqen. Qëto Gjenkit unë e shtova, qa i kishe thonë? Që pro po të thiri unë. Masim Që unë bëna me kohë, që. Masim ti mu, që Roberti ka Lele. ditë numrin. Jo, se s'më një aty që adoshta. Di djalë, i pa njashëm. Mirë, Robert. Ate se e tranove njerin të cigaret. Alo. Po, zemër, që në gjime. Të kuj? Gjenetës, a? Qysh, vlla? Qysh të tasha me mua? Me arushën. Me arushën. Ta jopi, zemër, sone, senet e mina i doj me shoqe, më stani. Aj, qi. Unë se pas na kuptu mirë një djalë që të pëlqen ty shumë. Ah, ku je qas po të një të rejat. Qa ko? Ja jopi. E, une. Hajde. Natën e vitit ri, në 12 natës, për të thirë një zoj pa njohur i një femnes. Edhe për të thët... 12 natës, 12 natës, për vit ri. Se nipi petardat. Ajde të rruga B, se për të pres edhe për du me ta uru vitin e ri. Qka i thu? Shkon kjo të fluturu vëllahun. Hajde, Robert, hajde se bashkë po du me të një shkej të thonë. Se se jam të një jam të bo parë, Se- po në të në jam vetëm në 31, në Zvicër jam, në Rinora 4, me Sinan Vllasalir, masi veç, po s'ka lidhje, unë e kapi telefonin, se ja, bashkë ja. aty në 12. Alo. O, Rinor jam s'po një for... Gjenet. A e ke po emisionin? O, te për mirë u dalë. Cili numër? Santionës, a se kia? Pytjes? Te rruga B. O, kreti kësha dhonë vish me të posë, që të në Cyrin Rinora 4 bashkë me festu. O, lëmbordi që isha bone. Jo, më falë se mu dok pak si zoni i Gjenetës, se frike kum pas në emision. Urime ty kjo viti ri, të në të mirat, edhe nuk mujt. Kisha qenë në Prishtinë, tash nashta edhe kishe bo aj gore, por nomi si ish bo me shku deri te rruga B aty, edhe garant ka mu festu mirë. Hajde, natën e mirë. Ja, së të thëmë ty ashtu se, veç moshku i thojmë, të hift në birë. Ciao. Shumë ka do zoni Gjenetës. Të diftua. Pasha zoni, po. Se ma boni gjanëm. A, pas ka pojë të Efendi! A mu... Jo, unë e gjanu nuk thëm, unë thëm bitanëm. Bitanëm? Oh. Qo gëzeli, E vetmja. seriozisht e kuj. I vetmi, I vetmi i vetmja. bitanëm, po. Santi me ngu mu, ti rënë këtë e përmbyll, unë e po shkej po qosh, a? pjanzej kerin Gjenetës. Po, Se ftohtë ftoftë jashtë. pasha zoti, ka bo be dimni, si vjet me na mërdhi. Po moj kam paralajmëru minus 20, a në Rusia ku... Qa të po thëm, mos mu ftof. E kum ble një jam bëli, Unë du po me të ndu pak kallzoj. pyetjen Robertit. Masi unë e kom pas me të bo pyetje veç ty, tash këto nëse kish thirrë një gru në Cyre, peri në ora 4, a ishe shku ti? A na i femët që është në Zvicër aty, Një po. gru, thash, femën gru, Po, që? hajde. Alo? A s'priton kjo, a? Po? O, thash, mos jeni prej policisë se më ka nalë në aeroport s'po më lojnë me dalë. Po si është dalë viza e punës. Unë e kom pasoshin amerikan, po s'kam ri Shabani, Shabi i rinë orës 4 me ma bu atë vizën, veç për një natë që është, e ku met në aeroport. Ty s'lajnë me hik nena, bash për më vika keq. Jo, s'kam qa mu mërzit, këtu në aeroport nxehtë o mirë edhe Xhenetës i paska ik një fluturim që ka pas me shku në Suedi, e në Cyrich këtu me gjëzoni na u knaqëm. Po. Jo, vetrimat mirë s'kum pas kur, vallojnë. E kojti e? Që së arekës? Ani, të fola urime viti ri dhe ty, faleminderit për telefonatën. Që që po të ka dhe, unë... Unë nuk të loti vetë në aeroport. O ti ma fullirant. Duk na qashtu bre. Ka zëmë bre qysh po i fullirot që të qika bre. Pasha zotin, unë e qështu e kom, e kom stilin vetë, e kom karakterin qështu. Po ti e di sa shtirë jam unë. Ti je shtirë. O, pasha zotin, që 4 vjetë i gjyrosi ne, që po të ka dhe si shavretiq. Ti je qështu, s'ban me ndryshu. Unë nuk ndryshoj, unë nuk bëj gare, po me humor. I bëj këtë senet edhe të kisha shti me kesh, pasha zotin. Që më nodhë me manipulu? Pasha zotin. Nga shë për të thëmë. Unë edhe emrin e ndrej. Apo të pak ma tërske. Apo të më të qaparesha. Hakan! Hakan! A që shtë e ka posë emrin, a? O, vallaj! O, vallaj! Unë e vesh tash, jam të këshu një serial edhe ai Hakan, po aktori kryesor e ka emrin Ja, jo, Hakan. kjo e njënës që ka posë emrin, Eshref. S'ka nuk është dhe me thonë se... A di pse se u konë shef u konë me një lokal. Shef u konë, po. Po. E, sa vjeqari e konë kërë e konë me to? Valla e rrit, që 4 vjetë ju më do. 5 vjetë ju më konë lidhje me to. Do me thonë 20 vjeqë ja pas ke nisë, që sa e në e këde. Një vjetë i na konë shok, masa ne i mbuni Unë e për pi bëj vete. 48, ti 30, në 2026-ën, pasha, zotin me ne e që të sen. Mos kesh të kjo kur po të qetë të kesh më në për të bëj Të ajgores. gjaj gore, Gjenit, jo, për në me go. me ne që të sen e mirë. A shkoj me gjirime, vllot kam se desh... Edhe ne pe du një qasi unazu që ja ke jep norës. E, po, pasha zotin, po. Si ti bën qika 18 vjet, Po ja qkon blej. tani jeta. Ja blej qikës, ajo... Qa i vynë ajo Ja, noza, au. asa ja blen buri. Qikës, që pi vynë qikës? Po- Ti dosh m'ja respektu nanën. Nona e ka unazën. Unë e bëj fëmijë Jo, se bën ti. Për vetë. Po, unazën, ku ti bën ajo 18 vjet, unë ja blej asaj. Jo, këshyre, Robert, mu dësh me mojtë qështu. Pa, ti Rruga s'bërma jem, unazën. veç pa. Bërma unazën, Patrici, unazën për shpinës, ti krap, cëllën për... Që janë... pa- Ca, se, se më rrallë dhomi. Nga, O, pasha Robert, zotin, dy ti blej. rruga jem është e jemja, po qka është e jotja është e jemja. Aj, normal. Burat janë për me bojt, për me punu. Ti e ki rrogën tonë për do argjime, për të cikrima. Do argjime, do Me thirë ti mund 12 natës në Zvicër, që mi 10 euro për ulloshka. Aj, qa të sene Jo, bile? vëlloj, për 10 euro shëm, na shta thirë me të thonë që më një 10.000 euro, se po du me hidi në Hermes, se... Që rreth ku më ka orë keq me të kazusën edhe jam i smut, se di edhe sa e qej. Edhe kërë e përmeni dhe A ki pasuri për më lojë? O, që, o, ka do nëse shmi. O, pasuri jam unë e vetë keqë që keqë është që. 20 vjetë kishin shku, ti se kishe di që ka ndodhë hesh. Ka dzëm që ki të shkrume. Qa kom shkrume? Pyetje në Robert, ose. O, o te hoxha jam i shkrume unë. Ej, qa ki shkrume, po. Ka të bo me Robertin. A e ko kjo? Tek. Qitë pjesë. Gjeneta. Po të thirin prej një dyqanit të unazave, po thujnë, hajde mere se Roberti që so dul. E ka bo një pages 70% të unazës që ka qenë 46 euro. Me reklam. Po thirin prej Big Brother, edhe po thojnë, duhesh me hi mrena për një javë. Edhe e ki detyr mi prish krejt shiftet që janë bashk aty mrena. Qysh përgjigjesh? Qa fitoj unë? Robertin. si dhurat Roberti, jo. Po tash marrëveshjen e bëni ma vonë, që keni bo zakonisht, po Që ja qeri me një. bravo. Alo, Dini? Qa po bën? Qysh të kom? Po? Ja për ty, ja për kënë. Gjenet na le dritën kur të vesh në dhomë. Kishe në shpena aty. Po? Po, aty jonë kogja do qifte, po cilin me prish? Qifte me aty. S'ka lidhje edhe ata që janë fake i prishëm. Çka fitoj unë? Pa tjetër, zemër, aty më ki. A më ardhë me kufer a pa kufer? Se dhe me një portesha që shpo rri banorët aty, nashta moj me qëndru edhe. Qatë ko nevoj të biju në çdo ditë. Okej, pa problem, shihemi aty. Pe marrë që e ki punë, aty, se edhe ki bashkëpunu me ata dhe kon pjesë e Big Brother, se unë s'kisha pas që, ja, s'kisha pas që, unë e kësi sene ti me shku aty, me kon Xheneta, po, po tash... Mos me shku. Po mi prish qiftet, qysh e kisha bo aty? Gam, ajo, ajo shpi, ka, perso, ka nevoj për persona si Gjenki dhe si Santi. Nuk ka aty me hi, hë, hë, të kajt, vëlla, të në ditën e lume për rrinë të kajt. Jo mi prish. Po e kishin harru që janë njëni tjetri aty mrena. Bash du me shku me kqyrë sonte. Ti tash prej sontit ka me ndryshu senet. Qyre tash mos u tut një qifte tjerë, se s'pi ndoj. Jo, dhe si kjo është e nxënme. Jo, ata tregoj një rast. Më kish, më kish pas shajt një gru, ka gja vonë, në Instagram. Vëllaj, tre, diçka i shkon ora. Edhe unë që është herë vonë, kur s'më nxenë gjumi i këshyri, mesazhat i lexoj, kur ja shoh profilin me fëmijë e me burrë. Po, që to janë që si që s'kanë që bojnë dhe shoh. Prit, prit, edhe i thash në zemër, thasha, s'po bën seks me burrë, a shka? Thash në 3, 4, 5, 9, thash po më shkru mua, po më shoh. Që sa e kriju, dhe dhojnë edhe diçka si në Jo, jo, ma shkrujti kudra e zona, veç aty ki me, thash po vëlla, thash se leli këti ka pru fëmijën, të pa, pa prek të me Ka dhe prej të neve, pa shazët, e di më së Unë menoj që gratë ma shumë po më, po më rrejnë se nashta burrat të tyne po më dojnë mu e po më rrinë në profil. Definitivisht, gjelozojnë. Po Ama tash se te marrin vesh që ja kena nisë me kalu në ti, kanë me ndryshu gjonat për të mirë. Jo, jo, mos i besoni Robertit. Robi plakët kur dënë vetë. Mi hupe shancat. Kjo është kush, jo, ki me po që tash, kush, po. Tash gratë kanë me thonë, e që tash jeron burrë. E moshkët kanë më të gjujtë ma shumë, hiq ati laperi se kështu anë e këne, dallim në mosha në këne. Po. Ej, Klan Kosova, Robi plakët kur dënë vetë, e falenderojmë edhe njerë Xhenetën që na boni këtë mramje, këtë atmosferë qaq të mirë, se është original. Përshëndet e kënd dush edhe njerë. Jo atë turkën. Dhe o majt as këshërëm mue. Bitanëm. Jo, përshëndes mas pari familjen tem, njerëzit që s'lodhen të më ndjekë mu, edhe Faleminderit Xhenetës, vetës tem që nuk jam të u nalë pavarësisht çdo sfidës që e kam në jetë edhe do i dini do s'i dini, edhe faleminderit juve për ftesën. Kur s'bën mu nalë. Ju kom ardhë pak vonë, po shpresoj që më ka në ëmbëlsira për ka pjesa e fundit. O ti e qershia mbi Robertin, se unë jam tortja, unë jam tortja. Nuk ka bëj mu. Po i gjonë këto fjalë, more. Diasporë, ju dojna shumë, hajdeni festoni. Po pse jo? Me shfrytëzu rastin, festoni në Kosovë, në vendlindjen e juj, edhe birne naj pare se pasha shpitë në qefë, nuk në edhe ftohtë pak. Se vjetë, s'po ka kush me na nxeh. Veç, jo më në kalume, kalume so peletën e kum pague. A unë me rrimë. Ju duam shumë, shifemi javën tjetër edhe pastaj pushim krejt janari. Ciao.